Infektimet dhe humbjet e jetëve nga koronavirusi vijojnë të jenë të larta në vend dhe 24 orët e fundit Ministria e Shëndetësisë raporton 7 humbje jete të moshave 65 deri në 89 vjeç, si edhe 467 infektime të reja. Por krahas të infektuarve dhe numri qytetarëve që kanë fituar betejën me këtë virus gjatë 24 orëve të fundit është 427. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 159 pacientë, nga të cilët 19 janë në gjendje më të rënduar. Ndërkohë, në të gjithë vendin janë 7561 pacient aktiv me COVID-19, ku rekordin e mban Tirana me rreth 4000 raste ende aktive. Ministria e Shëndetësisë vjen apelin që qytetarët të vaksinohen masivisht.